Do të kemë tani në lidhje të drejtë për drejtë korespondentin ton Kosovë Gjoci. Kosovë të përshëndes. Fillimisht ku ndodhesh në këtë moment, në cilën prej komunave ku po mbahen sot votime? Unë e sapo u ktheva në Mitrovicën e Veriut, jam këtu te njëra nga qendrat e votimit në pjesën që njihet si Tre Rrokaqejt. Ka pak minuta realisht isha edhe në komunën e Zveçanit, po për shkak të probleme me internet na u dash televizim, sepse ishte e pamundur që të kemi lidhje. Situata në përgjithësi Bruna është e qetë, edhe në Zveçan, edhe këtu ku ndodhemi ne, po edhe në qendra tjera të votimit. Nuk ka pas ndonjë incident, ndonjë problem, por që dalja e qytetarëve në këto votime është shumë e ulët. Në qendrën e votimit që ishim para pak minuta në Zveçan, ku edhe ka votuar kandidatja e vetme serbe për kryetar të komunës së Zveçanit, ka ndalë vetëm dy votues, duke përfshi edhe vet kandidatën, ndërkohë tek kjo qendra votimit ku jemi ne ka pak më shumë, duke një afër 10 votues deri me tani. Ndërkohë sa i përket shifrave në total që i ka dhënë edhe KQZ-ja, deri në orën 11, ka pas diku 28 votues në Leposavić, 65 në Zibim Potok, 29 në Zveçan dhe Mitrovica Veriut ka 191, pra ka më së shumti votues, marë parasysh se në pjesën e Mitrovicës Veriut ka një numër jo të vogël edhe të komuniteteve tjera, pra shqiptar, bosnjak dhe të tjerë. Kjo normalisht ka bërë që numri votuesve të jetë pak më i madh, por që në përgjithësi dalja, nëse e themi në total, është diku afër 1%, nëse kemi parasysh se janë mbi 45.000 votues në 4 komunat veriore, por që deri me tani pra është vetëm 1% që i tyre ka dalë në votime. Në orën 15 pritet të ketë rezultatet e reja nga ana e KQZ-së sa i përket edhe daljes, po edhe zhvillimit në përgjithësi. Ne në Zveçan kemi takuar edhe ekipet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të cilët na thanë që në të gjitha qendrat e votimit gjithçka po shkon mirë, por që prapë them problemi vetëm mbetet pjesëmarrja, me që tash dihet se serbët në këtë pjesë kanë vendosur që të bojkotojnë këto zgjedhje, pra është një numër shumë i vogël, por më së thënë minimal i serbëve që kanë dalë në këto zgjedhje. Dhe normalisht ka qenë vendim i vetë serbëve, listë serbe, por edhe me përkrahjen e Beogradit që të bojkotojnë këto zgjedhje. Nëse shkojnë në këtë formë edhe me këto, po them, me këtë dalje, atëherë del që pothuajse në gjitha komunat verore do të kemi drejtues komuna shqiptar, që ndoshta në aspektin ligjor mund të jenë në rregull, por që normalisht do të jenë të papranueshëm për shumicën e qytetarëve, nëse kemi parasysh se shumica e banorëve në këtë pjesë janë të komunitetit serb dhe normalisht ata, duke qenë se i kanë bojkotuar këto zgjedhje, nuk do të pranojnë as të njohin e drejtuesit të rrit komuna, kështu që mbetet e shihet se si do të veprohet tutje. Besoj që kjo çështje, e cila normalisht ka nxit, po them edhe nëse mund të them tensione mes dy palëve, në këtë rast zotit Vučić e zotit Kurti, pra Prishtinës dhe Beogradit, domosdoshmërisht që do të jetë edhe temë diskutimi në takimin e 2 majit që pritet të mbahet, takimit e nivelit të lartë që pritet të mbahet në Bruksel. Po. Mirë, Kosovë dhe diçka, deri më tani ka qenë një situatë e qetë, shumë pak votues, pra serbët kanë zgjedhur bojkotin, nuk ka patur ndonjë incident në asnjë prej qendrat e votimit në këto 4 komuna, nga sa e kam mundur të marrësh informacion. Jo, Bruna, nuk ka pas asnjë incident, gjithçka ka shku mirë, po thëmë pra problemi kryesor mbetet pjesëmarrja ulët. Në gjitha qendrat e votimit janë të pranishëm policia Kosovës, ka po ashtu pjestar të këforit që janë, i kemi parë në kudo që kemi vizituar qendrat e votimit, qoftë ato që janë të zakonshme, pra objektet e caktuara që janë përdorë edhe me heret për votime, qoftë këto qendrat mobile si kjo mbrapa meje që janë dikun rreth 13 sosh në komplet teritorin 4 komunave në veri, pra janë të ruen nga policia Kosovës, nga këfori, po ashtu janë parë edhe automjetet e Oleksit, misionit të Kombeve të Bashkuara që janë parë, domethënë rrugëve dhe që vizitojnë ko pas kohë qendrat e caktuara të votimit, por megjithatë e rëndësishme është se deri me tani në asnjërin prej tyre nuk ka pas asnjë incident, asnjë problem. E qartë, mirë, falenderoj shumë Kosovë për përcjelljen e informacioneve për situatën e deri tanishme lidhur me votimet e jashtëzakonshme në 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Faleminderit Kosovë.